po erdhët ju të festoni, prit se ka dhe një. Po ja, e bëjm gjithë së bashku. Duhet të marrësh në telefon që të fitoni ju. Rrita kokën. Duhet përgjigjesh tani. Merr në telefon ose Erman Mamaqin ose Dalina Buzin dhe kërkoj ti të jesh aktor kryesor i filmit apo serialit që do realizojnë të ardhmen. Sa e bukur. Po duhet ti bësh kështu ngulm të madh, presion të madh që të të marrin. Kjo numrin. Kjo që ta japim neve më. Shkemër djalë. Vetëm numrat e këtyre mos u mërzit se i kemi. Tani këdo, Ermalin apo Dalinën? Gjirë. Ermalin do. Ne jemi të dëshpruara. Mere. Hajde marrim ato vetë. Do ta themi me ti. Se do e marrësh, po si do e marrësh më seriozisht? Po do e marr. Kë zgjodhi? Mos e merr, do e marr. Hajde, mere. Dal. Po se hapi? E, mos e merr, ta them sinqerisht, disa mërziten këta kur i bën kështu muhabetësh. Jo, jo. Pa bashkë ti. Ne shumë bindëse. Ti strategë. Hajde, mikrofonin ja morë dorë. Nuam për këtë ditë. Speaker, shumë gul. Duhet bëhem aktor ke seriali Hop. Ky ishte fati jo. Dalina. I zi. Kam dhe një fat. Jo, Dalina. E provoj me Dalina. Ua, Dalina. Inshallah e hap Dalina se ka humor. Ariela, pse hoqe këtë ty? Pse u martova me vërtet? Ishte e bukur. Shpejt e shpejt. Sa të marri Dalina në ai? Dalina do marrë kësë nobi u gjendu. Dhe dit pushkatoj aty në shpi. Po bënë casting. Me e gërsi. Sta njef numri, sta hap Dalina shumë. E, kështu e pa dhe kjo histori, Ariola do zjedhësh në njëte aty ta mërë. Pa i një! Jo, po si përgjigjën. Po nuk është fa i një përgjigjën. Masër, marë, Dalina, do përgjigjën tani dhe marë me rratë. Për më falë pak? Ja. Ajde, o për si u një. Sot keni përshë marë i në nëse. Ja, ja, fa. Super me një. Unë jam të mamë si gruaja ju dhe stu. Jepi, opa. Ja, ja, gëzuar, të lumë të Ariola. Shëtë më derit në vina. Keni, jo, keni fituar.